Mirëmëngjes të gjithëve, po fillojmë lajmet orës 8 në televizionin publik të Kosovës. Ish pjesëtar i ushtrisë qlirimtare të Kosovës, Pjetër Shala, është dënuar me 18 vjetë të burgim nga trupi gjykues i gjykatës speciale. Ai u gjetë fajtor për veprat penale, ndalim arbitrar, tortur e vrasje të paligjshme të kryera në fabriken e metalit në Kukës. Ky është dënimi i dytë i specialës për krime lufte. Para Shalës u dënua Salim Mustafa. Fillimisht me 26 vjet e më pas gjykata e apelit e zbriti dënimi në 22 vjet burg. Për dënimin e Shalës, e kënaqur u deklarua prokurorja e specializuar Kimberly West. Ajo e mirëpriti vendimin duke nënvizuar si që shpreh rëndësin për të vënë në jetë drejtsin në sistemin gjyqësor të Kosovës. E kryetari i PDK-s Memli Krasniqi reagoi pas vendimit të gjykatës speciale për dënimin e Pjetër Shalës me 18 vjet burgim. Krasniqi deklaroi se ky vendim është vazhdimsi e verdiktit drakonian ndaj çlirimtarëve të Kosovës. Ai tha se lufta e UÇK-s është pjesa më e lavdishme e historisë së Kosovës, të cilën askush dhe asgjë nuk mund ta ndryshojë e ta rishkruajë. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë, vazhdon edhe sot dëshmin ish shefi i shtabit të UÇK-s Bislim Zyrapi për të 11-ën ditë. Gjatë seancës së djeshme, Zyrapi fillimisht u përgjigj pyetjeve të prokurorisë, por edhe atyre të gjyqtarit e avokatëve mbrojtës të akuzuarve. Zyrapi tha se shtabi përgjithshëm i UÇK-s kishte një problem pasi komandantët e zonave gjatë vitit 98 vepronin pa u koordinuar me këtë organ. Vazhdojmë me informacionet të tjera. Instituti që merret me dokumentimin e krimeve të luftës vazhdon të mbledh fakte e dëshmi. Drejtoria dhe hetemi ishte në shtime. Kryetari i kësaj komune, Qemajla Liu, ja dërzoi atij rreth 2000 fotografi e dëshmi të tjera të masakrave e dëmeve që shteti sërb kreu në luftën e fundit në Kosovë. Tri pompat derivateve të naftës në Mitrovicën e Veriut, Zuvin Potoke, Ujman, janë mbyllur nga autoritetet e Kosovës. Raportohet se të parën e kontrollonte Milan Radojqiq, i kërkuar për sulmin terrorist në Bajnsk. Zëvendës drejtori i policisë në Kosovë për rajonin e Veriut, Veton Elshani, tha se policia asistoi agjencinë kosovare të privatizimit, administratën tatimore dhe atë të Ministrisë së Tregtisë së Kosovës. Ndërkohë, ministri i Brendshëm Gjelal Sveçla, duke reaguar pas mbylljes së këtyre tri pompave, i cilësoi si damar të Gazpromit rus, e për cilat tha se nuk kanë vend në Republikën e Kosovës. Ministri Sveçla tha se epoka e përfitimit në kurriz të shtetit po perëndon. Katër komisione në kuvend mbajnë sot mbledhje në Komisionin për mbikëqyrjen e Agjencisë së Kosovës për Inteligjencë, raporton drejtori i kësaj agjencie Petri Tajeti. Komisioni për Integrime Evropiane shqyrton projekt ligjin për kriptoasetet, ndërsa ai për buxhet do ta bëjë shqyrtimin e raportit vjetor financiar të buxhetit të Kosovës për vitin 2023. Gjithashtu mblidhet edhe komisioni hetimor parlamentar lidhur me nivelin e menaxhimit të marrëdhënies së punës së antarëve të shërbimit të jashtëm dhe zyrtarëve të Ministrisë së Punëve të Jashtme. Ndoqët lajmet në RTK, faleminderit për vëmendje, takojmë në orën 9.